Muslimane të veçën prezanton. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa min tabau bi ihsanin ila yawmiddin. Me emrin e Allahut të fillojmë. Bekimet dhe lavdërimet e Zotit Gjithësisë për dërguarin e Tij çojmë. Vazdojmë dhe jemi me historitë më të bukura. Edhe pse nuk i tregoj shumë bukur, ama ato prapë se prapë janë historitë më të bukura. Sepse përveç se janë historitë e njerëzve më të mirë, janë historitë që i ka treguar vetë Zoti Gjithësisë. Dhe ku ka rrëfimtar më të mirë se sa ai i cili i ka bërë ngjarjet që të ndodhin, apo jo? Herën e kaluar mbyllëm një kapitull shumë të hidhur me një popull që ishte popull i lig. Kujt i kujtohet emri i atij populli? Si quhet? Themudi. Me D. Me D. Po. Themudi, po. Çfarë dënimesh dhe ndëshkimesh morën si popull? Rufe. Që është kërë kërë mungon? Ne kemi provu tërmetin në Shqipëri, apo jo? Përveç asajt, kur, subhanallah, kur bje tërmet, e keni vënëri që njohet dhe një zhurm? Po, për t'i zhurm, një ma më duke si kur rëshkiti toka, si kur rëshkiti palatë. A të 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 përsojnë, ti që shumë dritarë, subhanallah. Shumë dritarë, për përsojnë, të dritë më dritë. Unë qëllimisht, përmend ajo në kaluar që u bën si salc, thash. Çfarë do mbajnë mend ato nxënësit herën tjetër? Do mbajnë mend rënin e gujit apo do të mbajnë mend salcën? E thash, të gjithë do të mbajnë mend salcën. Dhe të gjithë ju mbajtët mend salcën, përveç se të pak Adni që u fokusua ke rënia e gujit, pra guri ra sipër ata dhe i mbyti. Dhe ju u bën si salcë domatesh, u bën si ketchup, u bën si majonez, u bën si kuta dinë se çfarë dhe bët hamburger muhabetin. Urda? Pasi që ndodhi ndodhia, cili ishte i fundit person që hëngri dënimin? Presa. E flaga. Da ka me makinë. Da ka që përgjo, da ka me Ferrari. Po mirë, besimtarët u kthyen përsëri tek ai popull? Jo, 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 jo. Mirë, ku vendosen ata? Me një popull tjetër. Ku? Ku ishte kush e mban mend? Një vend. Që fillonte me B dhe quaj? Bebe. Bebe. Si quaj sot ai qyteti? Bëj me B? Beke. Lëgina Bekes. Alhamdulillah. Disa prej besimtarve të regoj që u vendosin aty. Po disa të tjerë, bashkë me pejgamberin Salih. Ku vendosin se u vendosin? Në Dubai. Beke. Në Bekes. O, Zedi, qëtë so? Në Dubai.
në Palestinën e sotshme, në zonën e Ramlas. Ramla, sot e kësa dit, e dini që është qytet? Ramla është qytet në Palestinë, sot e kësa dit. Në atë zonë, me ndohet se u vendos Salihu a.s. me besimtar dhe aty u varros, pasi që ndroj jetë. Një kapitull i ri, Ibrahimi a.s. Ibrahimi a.s. pejgamber cilit unë i ka marrë emrin. E përzjodhë emrin Ibrahim, ndër shumë emrat të tjerë, sepse Ibrahimi a.s. është pejgamber që ka çdo gjë e ka të veçantë. Ka çdo lloj aspekti e ka të veçantë. Historia e tij është e veçantë. Historia e tij është e larmishme. Ai si pejgamber ishte i veçantë. Ibrahim alayhis salam, fenë e tij kishte, si thonë, të veçantë, të kulluar. Ishte umet në vete. Subhanallahu. Çdo gjë që lidhet me të është e veçantë. Dhe është profeti i cili është në qëllin e 7, më të lartë në qëll, si për të gjithë pejgamberve të tjerë, subhanallah. Dhe a dini që është i vetëmi profet i cili na ka qenë neve selam si popull? Jo, kam të reguar një herë më duket. Kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ngjit në qëllin e 7, çfarë tha? Çfarë pa atje dhe çfarë i tha? I tha, profetit alajhi salatu wasallam, bëj selam a me të kanë. Po. Ç'të bëni? Çaki. E vëmë tek shumë sa. Quella. A rova tash. Po. Po më sa e lam që i tha shumë që është i vetmi profet që na ka lënë në Islam. Na lënë. Ju jeni në Islam. Na lënë selam. Subhanallah. Përveç se na dha selam, na tregoi edhe se si është xheneti. Që ne të përmallohemi për xhenet. Çfarë i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? O Muhammed, thuaj umetit tënd se toka e xhenetit është e sheshtë dhe e mirë. Uji i tij është i ëmbël. Dhe të mbjellat e tij janë subhanallah. Alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ndoshta nuk i tha me këtë radhë gjithëmonë, por se këtu ishin ato që i përmendi Ibrahim alayhis salam. Tani imagjinoni se cili prej jush, ja thash derën e kaluar, po nuk e di, ai kam regjistruar atë pjesë. Ne mas do namazi që falim ditë, themi 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu Akbar. Dhe në fund fare la ilaha illallah wa la sharika lahu, la ilaha illallah, alhamdulillah kulli shay'in qadir. Sa herë i themi gjitha bashk? 100. Bashk me atë 100. 5 namaze, nga 100 herë këto? 500. 500 pem të mbjella në xhenet. 500 pem. Madhështore dhe të mëdhaja, çfarë janë? 500 pem të mëdhaja dhe madhështore, çfarë janë? O Dema, janë një pyll i madh. 500 ditë. Unë do preferoja të thoj një xhungël e madhe. Ti për çdo ditë, ti Kamila, për çdo ditë që fal namazin dhe bën dhikrin pas namazit, mbjell një pyll apo një xhungël të bukur nga ato më egzotike të mundshme që të mund ta imagjinosh, tek bahçeja jote, se bahçeja e xhenetit është e madhe, është s'ka, nuk ka shef dot fundin. Po të hecish te do thotë ndonjëri lodhesh, nuk lodhesh, se në xhenet s'ka lodhje. Ama prap nuk ja ke arrit funit, është në një person që ka tokat shumëta në dynja dhe s'ja gjen dot fundin. Imagjino xheneti që është komplet dimension tjetër. Dhe ne për çdo ditë, bëhemi me nga një xhungël të re në atë bachën tonë. Valla është subhanallah, jo e bukur, po valla është djema është madhështore. Kthehemi ke historia. Po. Po më shikoni mua.
Vazhdojmë? Në rregull. Pjesa e radhës, ta shqipim si quhet se... Babilonia. Videt... Tham që vitet kalonin, ha? Dhe ishë në rrugën e vetë. Ndalën e jërë vitet me ndoni ju? Si ta imaginoni kohën? Kohën imaginoni si një shirit, si ato vizoren. Dhe si për vizores është një tik i vogël që hecën gjatë gjithë kohës. Dhe në stalon asier. Koha nuk ndalon. Dhe i sa ta urdhëroi Allahu që të ndaloj. Sepse koha me urdhrin e Allahut vetëm ndalon. Dhe do të vi një moment që ju dhe shifni që koha ndalon. Do të ja tregoj me lejen Allahut. Ama, vitet vazhdonin rrugtimin e tyre në atë timeline-in toksor. Dhe popujt, brez mas brezi, si thonë pasonin njëri tjetrin. Tashmë nga kohë e Themudit, kishin kaluar shumë, po shumë kohë. Kishin kaluar brezat shumë. Themudi ekziston dhe vetëm si legendë, në përfletët e historisë, si një histori e hidhur, e cila tashmë kishte kaluar. Laj, laj, laj. Toka ishte repopullu sërish me banor, me njerëz. Sa thamë, çfarë ndodhi në kohën e Nuhut alayhis salam? E gjithë toka u përmbyt. Nuk pat më mbi të asë njerës dhe asë kafsh. Edhe njerësit, edhe kafshët u shpërndan më pas për të ripopulluar sërish tokën. Dhe toka tashmë ishte ripopulluar. Subhanallah. Ishin shpërndar njerës kudo në përbot. Disa në lindje, disa në veri, disa në jug, disa në përëndim. Në të gjithë, në të katra cepat e tokës. Dhe ku e ku kishin bërë fshatra. Dhe ku e ku kishin bërë vendbanime dhe qytete. Matematik kishin bërë dhe civilizime, civilizime të ndryshme. Njëri prej këtyre që ishte vendosur jo shumë larg, çfarë keni? Njëri prej këtyre që ishin vendosur jo shumë larg, nga aty ku kishte ndaluar Ania e Nuhut, ishte krijuar një qytet i madh dhe me vendbanime rreth e përqark. Dhe ishte bërë tashmë po themi qytetrim apo shtet apo civilizim. Që quhej qytetërimi i apo civilizimi i Babilonis. Dhe ishte vendosur në Mesopotamin jugore. Besoj se shumë prej jush kanë lexuar në për histori rreth Mesopotamis, si ka qenë si civilizim. Subhanallah. Në rrej. Përveç se arritjeve që kishin ata ndoshta në shkencë, në bujqësi, në mënyrën si jetonin, në ndërtimin e qyteteve, u rihap sërish në mesin e tyre idhujtaria. Filloi dikush sërish të adhuroj përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Mbi tokë tashmë s'kishte as edhe një besimtar të vetëm. Errësira e idhujtarisë kishte kaplu komplet tokën, e kishte vesh si një mantel i zi. Sepse idhujtaria çon errësirë, errësirë të ditës gjykimit. Po po. Ata cilët nuk e besojnë Allahun dhe ata cilët dikë tjetër përveç Allahut, adhurojnë. Ditën e gjykimit a dini që do të jenë errësirë? Zë shohin dot asgjë. Madje do i thonë besimtarve, "Pristi, pristi të kanë mas dritës të juaj." Nam kupton se s'po shohim dot rrugën. Ashtu verë pati pluç. Atje poshtë. Besimtarët, sa më të fortë ta kenë besimin, aq më të fortë kanë dhe dritën. Është drita e besimit. Dritë e cila i tregon atyre rrugën se nga të hecin. Dritë kur të kalojnë në urën e siratit, që është kalimi më i vështirë, edhe është momenti më i vështirë, ditën e gjykimit. Allah na rujt dhe na mëson që të kalojmë. Ta kalojmë atë, pra, urën, qa urë ishte? Urën e siratit, Allah shpëtë. Tani kishin fillu njerëzit të adhuronin idhujt që ndërtojshin me durët e tyre praktike njërë. E kishin marrë dorën njerëzit. Vendshin atë, ose daltoshin atë, dhe o, Zot! O, Zot! I thoshin një idhujt që kishin ndërtu me durët e tyre. Subhanallah. Disa të tjerë, se jo vetëm kaq,
Tash ishin për hap popit ndryshëm dhe kishin fillu format të ndryshme i dytarije, subhanallah. Disa të tjerë, adhuroishin yjet. Po. I besishin si zota yjet atyre, nga që shifshin lartë, thoshin, ata janë zota, të shikon si shkëlqin, ata neve na shofin nga lartë, kështu. Dhe sa më madh ishte ylli, aq më i fuqishëm ishte dhe konsiderohej si zot. Madje madje, ata shumë prej tyre adhuron atë yllin polar. Ylli polar që gjithmonë qëndron në të njëjtin vend. A dini që yjet lëvizin? Ha? Shkruani në YouTube, sky ose star sky diçka e tillë, time lapse. Edhe shihni se si ecin yjet, ndërsa ylli polar qëndron gjithmonë në të njëjtin vend. Dhe ka qenë gjithmonë pikë referimi, ta kishin bë zot. Mos më thon pas edhe për hënën dhe diellin. E adhuroheshin si zotin e tyre. Po na ishte ashtu ndritshme, ja, zoti i madh thoshin ata. Si bën të habi drita e hënës dhe jo më dielli masanë që ishte edhe më i madh. La ilaha illallah. Po mirë, a e dini që sot e kësaj dite ka ngel mbeti nga ajo gjë? Astrologjia. Ata që thonë që shofin Pa mire, apo dëgjon? Dëgjon marë, për njëtë A, qëfar ju thash unë juve? A ju thash? Ha? Nuk pëlqen historia, do me ngju. Nuk do me ngju. Shiko këtu atëherë. Lopë falët. Sot e kësa dite njerëzit a dini që kanë besytni dhe besime qësh nga koha e të parë që të trimë, subhanallah. Juve i duke të çuditshme, qa është? Mos fol pa ditë gjë, gjithmonë. Por diçka që ti je i sigurt, thuje, pa qenë i sigurt dhe pa e ditur, mos e thuj. Horoskopi. Horoskopi. Horoskopi ditëve të sotme, qa është? Horoskopi ditëve sotme është që ata dalin gjasën, shofin yjet dhe yjet tregojnë të ardhmen. Janë i dhujtari, moderne, që kanë trashëguar që është nga jo kohë. Qa bëjnë gratë në gjesë, sa qonë në gjesë? Horoskopi. Po, gjë e parë. Dhe kur shumë me njën atyre, e ke parë qëfar thot që janë ime për sot? Qëfar thot mi? Do kesh një ditë të mbarë. Kurse mua më ka thënë do të takosh një njëri të rëndësishëm, kush e di se të të... Fjellën e dhe si që kanë grapë. Horoskop gjiet. Sepse horoskopi të reguja të se që ato bëjnë. Edhe ato veprën si shveprën horoskopi. Ajo e cila i thot horoskopi, sot do t'jetë një ditë e lumtur për ty, ajo me ndonë se i ka thënë horoskopi se është ditë e lumtur, edhe ajo jeton e lumtur. Kurse dikujt tjetër që kujdes nga një rrezik i madh, ajo ec gjithkohë skret frik. Edhe një moment sa ngjoj zhurmë, bum. Ajo apo kështu, e shef kishe drejt horoskopit, sepse është gjithë shka në kokën e tyre, subhanallah. Në regull. Kishte nga ata njerëz që adhuroheshin njerëzit. Subhanallah, kishte re. Po. Tham që adhuroheshin statuet që ndërtoheshin me durët e tyre. Tham që adhuroheshin yjet që ishin lart në qell. Kishte nga ata që adhuroheshin njerëzit. Më saktë si tha dhe Zejdia, kush e tha? Mbretrit aty, mbretin. Mbreti thoshte, unë jam zoti juaj, si shtoshte edhe faraoni. Ma dhuroni mu, ata, i bishin tokë gjithë. I ke pa në për filma? Një njëri, që i thot, një tjetëri njëri, o, zot. Apo e sa? Nuk shkon. Apo e sa? I zjuti? Nuk dopti. Dhe dhe i rëjme, Për ka buke shiko, Allah i len ata për me adhon dënimin ditën e gjykimit. A në gjan? Jep ditën e gjykimit, subhanallah. Po ta veni re, tashmë, format i dhujtaris janë nga më të ndryshme. Allah subhanët ala, qëfar thot në Kur'an? Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu është ai i cili përkujdeset për ata të cilët kanë besuar.
I nxjerr ata nga çfarë? Nga errësirat. Nga errësirat, sepse rrugët e gabuara, besimet e kota janë të shumta. Dikush adhuron lopën, dikush adhuron statujën, dikush adhuron pemën, dikush adhuron gurin, dikush adhuron kishën, dikush adhuron tyrben, dikush adhuron varrin, dikush adhuron budën, dikush adhuron gjëra që s'ma bën gojë të ti them. Janë të shumta besimet e kota, ndërsa besimi i drejtë është një dhe i vetëm. Prandaj rruga e drejtë është gjithmonë një dhe e vetme. Apo ka të dytë? Në rregull. Babilonia thamë që shtrihej në jug të Mesopotamis, veçanërisht mes dy lumenjve. Kush ishin ato dy lumenj? Lumi Eufrat dhe lumi Tigër. Gjithmonë njerëzit janë vendos pranë brigjeve të lumenjve. Po pse? Sepse lumenjt kanë ujë, uji është jetë. Prandaj dhe Egjipti ka një nga civilizimet më të vjetra në botë, sepse ka pas lumin Nil, që ishte lum i cili kishte prurje shumë dhe ishte bereqet për ta. Po. Urdha? Po adhurojnë çdo gjë, po. Hajr. Lumi Nil është na lumi më i madh në botë, ata. Un lumi Nil e kam lëndru, un kam pi ujë nga lumi Nil etj etj etj. A vjen sa e ke pi ndër këto sente? Ja, nuk e kam kap gjak. Ne e marrim dhe kulpojt gjak, inshallah. Në regull. Tham që ata adhuroishin idhujt të ndryshëm. Sepse ersirat, idhujt, rrugët e kote janë të shumta. Në mesin e ty ishte një mbret i cili quhej Nemrud. Nemrud ishte tiran. Ishte mbret i keq dhe i lig, i cili sklavëronte njerëzit. Po njerëzit sa më shumë ti sklavëronte ata, aq më shumë i nënshtroheshin atij. Dhe i thoshte, unë jam zoti juaj, pra ndaj bindmuni juve mua. Dhe urdhri ti, ishte urdhër. A i pëtë thoshte, a i tipi atjes më përqe. I qeni qafe. E vritë që në shtarë. A i tipi atjes më duke dhe shumë tut. Ma i qeni qafe. As kush nuk u të zonë dhe të flisë e gjithë, sepse a i ishte zot ka ta. Si është amaj me Ibrahimin më mrapa, a i konsideronë të si jetë të jetë e mërë të jetë. Subhanallah. Po, a i pra është a i. Në rregull. Nemrudi, përveç kësaj, kishte ndërtuar aty në mes të qytetit, kishte ndërtuar një tempull gjigant. Një tempull i cili kishte qef ta shifshe nga bukuria. Ishte tempull i tej mbushur me statuja, me idhuj, me gjëra nga më të ndryshmet. Ata kishin në te statuja dhe idhuj për çdo gjë. Kishin idhull për luftën, kishin idhull për paqen, kishin idhull, pra, statuj për shiun, kishin statuj për bimësin, kishin statuj për rejt, kishin statuj për këte prate. Madje, madje, përveç kësajt, kishin dhe zota, se ishtë qëshin zota, edhe zota personal, zoti familjes Fisteku, zoti familjes Filani, zoti familjes Fiqeri, e këshu me radhë. Edhe shkojnë që ata e kishin, kjo është imi, mos ma preki kush. Shkonin aty, bënin, ha. Ata profesor i jepshin aty perla, diamante, ushqime nga. Ba, atë do të tregojsh tani. Atë do të tregoja. Shkonin njerëzit aty me dhurata nga më të ndryshme. E qonin dhurata. Që zotat i meshin gjasë në sytë mirë këta dhe këta të ashua, të jepshin fatin e mirë. Se ata mendonin se fatin mirë të vinte nga idhujt. Sa budalej që ishin. Ha? Atë sa tu që e kishin ashtu, dje i ndërtoj vetë, a i sot i thoshte zot. Qonë aty ushime, kurbane, gjëra, që të mërështë dhe bere qetin. Pra, dikush bënte një robë të re, e qonë të aty që të mërështë dhe bere qet, që mos të vjetronte. Dikush kishin një pasuri, qonë të aty që të kishte mirësi. Subhanallah i ladhim. Mendonin se ata i dhujt kishin në dorë fatet e njerëzve, të mirën dhe të keqen, silëshin bere qetin dhe fatkejsit. Subhanallah i ladhim. Njerëzit me të vërtet që kishin lajtitur shumë. Pra, kishte çdo lloj humbje të mundshme, ama rrugë të drejtë nuk kishte. Shejtani kishte arrit ta bëj mendjen e njeriu çorap. Sa i kishte shumë adhuru këtë, sa atë kështu me radhë. Të marrim disa mësime dhe dobi, edhe pastaj inshallah vazhdojmë me pjesën tjetër të mësimit që sot këtu.
është më tepër me libër. Vazhdim. Mësime dhe dobi. Popujt të ndryshëm, popujt ishin të ndryshëm, pra dhe devijimet ishin të tilla. Pra, secili popull kishte atë mënyrën e vet. Më fal. Çfarë ke gjën? Po. Çfarë ke? Ma e pëtu. A ke mësim? Çfarë thash? Ta ndalim pak se ti kërri pak lopëri. Popit e ndryshëm, tham, ish një dhujtari nga më të ndryshmet. Elhamdulillah. Shejtani, psh, i kishte dhe loj, loj formar se si të humni njerëzit. Dikush humte me yjet, dikush humte me statuet, dikush humte kot. Me qërapet. Kishte bërë çmos që ti largonte nga e vetme rrugë e shpëtimit. Kush është e vetme rrugë e shpëtimit? E nëse ngrit dorën i parë. Kush është rruga e drejtë? Islami. Allahu subhanehu. Në rrugë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam një ditë teksa po qëndronte me sahabët, ishte në shkretir. Mikal, ishte Mikal, Arabia rërë është e gjitha. Mori një shkop, edhe me atë shkopin bërë një viz të drejt në rërë. Dhe tha, ha? Kjo është rruga e Allahut. E bëri vizën dhe tha, kjo është rruga e Allahut. Si e bëri vizën? E bëri të drejt. Se rruga ishte e drejt. Rruga e Allahut është rrugë e drejt, është pak thesa. Gjithmonë duhet me ecë drejt njeriu. Pastaj bëri disa viza anash. Si ato degët e pemve apo degët e bredhit. Nuk ka rruga e Allahut, nuk ka asgjë. Dhe tha, këto janë devijime. Këto janë devijime. Rrugë në kryet të secilës është një shejtan i cili thërret në te. Njëra prej tyre është shirku. Njëra prej tyre është kufri. Tjetra është shejtan i cili thret njerëzit ku? Në gjunafet e mëdhaja. Tjetra i thret njerëzit në bidat. Tjetra i thret njerëzit që të lën punët e mira të afusin gjumit. Tjetra i thret njerëzit në gjunafet vogla. Tjetra i thret njerëzit në formë nga më të ndryshmet. Subhanallah. Ama rruga e drejtë është ajo e drejta, gjithmonë një. Rruga e profetëve. Dhe pasi që i vizatoj këto, çfarë lexoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Lexoi ja jetin kuranor. Inna hadha sirati mustaqima. Kjo është rruga ime e drejtë. Është ajet kuranor. Kjo është rruga ime e drejtë. Fattabi'u. Prandaj ndiqeni atë. Pasojnë atë rrugë. Që do me thonë, hesin të kajo rrugë. Wala të të biu subule, fe të fteri ku. Dhe mos i ndishin i rrugicat, që të përçahen i më mbrapa. Anse bili, për nga rruga e Zotit, të largoheni nga rruga e Zotit. Përçahen njerëzit. Janë duke zgjith në rrugën e pejgamberit, njërën i hikën, fup të ti, fup ati, fup të, fup, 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 fup. Kështu i kënë gjithë. Edhe qëfar ngelli mas Nuhut a.s. mas Salihut a.s. Së ngelli më njëri i ke rruga drejt, rruga e profetis. Ishën gjithë, dikush ishte i ke në mrudi, dikush ishte i ke njëna statuj, ke tjetra statuj, ke tjetra statuj, ke yulli i filan, yulli i fistek, ke hëna, ke djeli, ke yulli i polar. Subhanallah. Dhe askush nuk mbeti në rrugë, u përçan të gjithë, u larguan të gjithë. Boshti i historisë njerëzore janë profetët. Askush nuk ka për të mësuar juve këtë në shkollë, se s'dun, se janë shkollat janë laike, nuk janë fetare. Dhe nuk i intereson atyre të përmendin figurat fetare. Ju keni studiu për Babilonin, për Mesopotamin, për ato qytetrimet e bukura, po asnjëri nuk është përmendur aty profetët e Zotit. Edhe pse profetët e Zotit janë shtylla
e historisë njerëzore. Subhanallah. Imagjinoni, shejtani aq shumë lutti me njeriu. O djema. Aq shumë luajti dhe u tall me njeriu, saqë e bëni njeriu të adhurojë njeriu. Sur ma adhuru ti këte, ky këte, subhanallah. Si njeri për njeri ishte. Ta konsideron të njeri u njeri u nësot. Njeri u kakë. Për shemë nësot, a e dini sot që në Kore në veriut? A i, si e ka jemi në i, Jung Sing Mong. Prit. Jung Min. A e di që shumica atyre e besinatës është hynor. A i nuk vdes, a i han dhe nuk shkon banjo. Ushimi ti bëhet ajër. I del form dhjer. I besin të tila gjëra për Zotin. Pra, shumë prej tyre e besin se është Zot. A e shikoni? A i është një nga tiranët më të mëdhej, a është një nga diktatorët më të mëdhej mbi sipërfaqen e tokës. Sa më shumë të jetë udhëhej si diktator, aq më shumë a i shkon drejt asaj që ta lartësoj veten e vetë, derisa ta quhet veten e ti Zot. Një të njopat bëhet edhe Enver Hoxha këtu. Shumë nga njërës të është, Mishar, s'ka mundësi të vdesi e në veri, thoshin. Se e kështë të a është si Zot, a është në vend Zotit. Subhanallah e ladhin. Por se, e në veri vdic, dhe qëfar i ka...